dhe të përditshme, në frymë dhe në filozofi, me kufi të ndarë detyrash dhe qëllim të njëjtë si thelbi. Mbështetja jonë ka qenë dhe do të jetë ligjore së dyti. Kuvendi ka miratuar kur e ka çmuar si akt të dur, ndryshimet ligjore të propozuara nga ju dhe ka vullnet të plot dhe është totalisht i hapur të diskutoj dhe të miratoj iniciativa të reja ligjore kur ato janë të nevojshme. Po kaq të rëndësishme do të konsideroja edhe garantimin e mbështetjes institucionale, e cila as nuk nis dhe as nuk përfundon te procesi i raportimit të kuvend dhe me rezolutat e miratuara prej tij. Kuvendi i Shqipërisë është një derë e hapur për të gjithë ju. Është një derë që hapet që në trokitjen e parë. Për te çdo retorike, jam e bindur se ndajmë të njëjtën ide, se bashkëpunimi transparent mes nesh do t'i shërbej edhe konfigurimi i plot i platformës ndërinstitucionale online, kuvend, qeveri, institucionet pavarura, platformë që duhet përfshi të gjitha institucionet. Unë dëshiroj të shpreh qartë fokusin ton afatshkurtër për përfundimin e procesit të plotësimit të vakancave të reja apo ato të hershme të trashëguara në institucionet tuaja. Funksionimi i rregullt i institucioneve të pavarura varet në një masë të konsiderueshme edhe nga mbështetja financiare dhe burimet e tjera të nevojshme për përditshmërinë e punës suaj. Kuvendi është kujdesur të rris progresivisht mbështetjen buxhetore për institucionet tuaja, në radhë të parë për institucionet e drejtësisë, dhe ky proces do të ketë kurdoherë vëmendje për të përgjigjur kërkesave në rritje e në dobi të rezultateve që priten nga ju. Në krahasim me vetëm 3 vite më parë, mbështetja buxhetore për institucionet e reja të drejtësisë është pothuajse e dyfishuar. Në krahasim me po të njëjtin interval kohor, kapacitetet administrative për institucionet e pavarura janë shtuar me disa qindra punonjës të rinj. Sërish për te i retorikës, ky sforcim financiar në pamje të parë që është balancuar dhe në raport jo të drejtë me segmentet të tjera të shoqërisë, është dëshmi e faktit të thjeshtë. Vullneti ynë, premtimi dhe veprimi janë realitete të paralele dhe sigurisht të prekshme. Më lejoni që të cilë në vëmëndjen tuaj disa